Shiko, ajo që ne perceptojmë këtu nga kryeqyteti, nga Tirana, perceptojmë një ndarje të fortë mes grupeve në Partinë Demokratike, por perceptimi në bazë nuk është i tillë. Do të thënë, demokratët e Kuksit apo të gjithë Shqipërisë do duhet të zgjedhin sot, për shumë rastin konkret, të dielën, demokratët e Kuksit duhet të zgjedhin mes Ramës, më saktë demokratët që janë nën siglën e Zotit Basha, duhet të zgjedhin mes Zotit Rama dhe Zotit Berisha. Nuk besoj që ata që janë mbështesin Zotin Basha, do mbështesin Zotin Rama të dielën në Kukës. Besoj që do mbështesin, do zgjedhin Zotin Berisha, pra kandidatin Zotin Vata. Mos vendosja një kandidaturë, është një mesazh dhe nga Zoti Basha për të. A ishte një mesazh dhe jo më kot kryesia në Tiranë vendosi që ta marrë vendimin kryesia në Kukës për të tërhequr ose jo kandidatin Zotin Rexhmati nga zgjedhja. Dhe ky ishte një mesazh për të thënë që ne po bëjmë atë hapin ton, në mënyrë që të mos na thoni nesër që ne ndikuam në rezultatin negativ që mund të dilte nga zgjedhja. Zgjedhjet në Kukës ose në bashki tjera të ngjashme kanë këto specifikat e veta që ne duhet i marrim konsiderat. E para njërë janë zgjedhjet të cilat zhvillohen jashtë zgjedhjeve të radhës. Pra rezultati dihet çfarë ka ndodhur në gjithë Shqipërinë. Dhe sigurisht kjo nuk mund ta mohojmë që kjo s'do të ketë një lloj ndikimi tek elektorati në Kukës. Po ashtu, janë pak votues. Njerëzit më shumë se sa programet votojnë për interesa të ngushta personale, siç mund të jetë një vend puna ose një lidhje krushqie, vllazërie, kushërie etj etj. Pra këto elemente ne duhet i marrim në konsiderat. Po ashtu duhet marrim konsiderat faktin që deri këto vitet e fundit nga vendi janë larguar të gjitha ata njerëz të cilët nuk kanë patur një lloj lidhje me pushtetin qendror ose lokal. Po përgjithsisht kanë ikur votues të opozitës. Kjo duhet marrë në konsiderat. Kështu që ne nuk mund të themi që Kuksi është një zonë e djathtë dhe ta marrim të mirë qenë, sepse kanë ikur njerëzit të cilët nuk kanë patur një lloj page në një farë mënyre. S'kan pas lidhje me pushtetin. Pikërisht. Dhe mos harrojmë edhe faktin tjetër që punëdhënësi më i madh në bashki të vogla është shteti. Dhe në momentin që ti në një bashki si Kuksi apo në një tjetër e ngjashme ke 700 apo 600 apo 800 punësuar, të cilët janë në bashki dhe janë marrin pagën nga bashkia, edhe kjo gjë duhet marrë në konsiderat. A ndikon skandali seksual i gjicit në rezultatin e zgjedhjeve? Kemi një, jo më kohë të bëra të parashtrimin për para. Pra, qytetarët atje do zgjedhin mes një roge dhe moralit. Tani, mes urisë dhe moralit, ne e dim që fiton uria.